Franca dhe Gjermania marrin vendimin, kthejnë me qindra shqiptarë në Atdhe, me tyre dhe fëmijë. Mbi 219 shqiptarë të cilve u kishte skaduar viza 3 mujore në Francë dhe që kishin aplikuar si azilant, janë kthyer përsëri në Shqipëri, ndërsa 110 ishte numri personave të cilat u kthyen nga Metz pasi u kishte skaduar viza 3 mujore. 109 persona të tjerë u dërguan nga Lioni i Francës pasi kërkesat e tyre u refuzuan nga qendra franceze e azilit. Midis shqiptarëve të riadhësuar ka edhe familjar me fëmijë. Ndërkohë 19 shqiptar janë riadhësuar këtë javë nga Gjermania për të njëjtat arsye. Ndërkohë Ministria e Brendshme shqiptare u bëri me dije shqiptarëve se kërkesat e tyre për azil nuk mund të pranohen nga asnjë vend i BE-s pasi Shqipëria kategorizohet si një shtet i sigurt. Është vështirë që të pranohesh me azil në vendet e Bashkimit Evropian, pasi duhet të kesh një arsye shumë të fortë. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.